Janë gjithë vajza dhe djemë shumë simpatik. Po kjo e djemëve më intereson më tepër. Që i bëri lëmsh që në episodin e parë. Po më intereson ka djemë. Parë kriteri, zgjidhen djemë. Do të janë shije personale, tua se ju të dyja jeni normal vajza, kështu që... Më duhet të pranoj që unë si shofare djemë të aty. Po pëse? Më duke të gocat i mbysin. Vërta? Po. Më thënë, ata janë shumë mirë, e kam thënë dhe në puntatën e fundë, që ata janë shumë mirë, e kanë marrë veten, ata kanë besim, ata kanë siguri. Se në fillim ishin të pasigur, të? Po jo, ishin pak se në Shqipëri edhe nuk ekziston shumë kjo, që të ketë kompeticione për djemë, që dalin, që sfilojnë, nuk është diçka e përhapur. Qorita, po të pyeste me syrin tënë personal, dhe më po, si shije personale, ka atje djemë të cilën ti do doje ta kishe mikë edhe në jetë, dhe më të ka në një nga këto në për shije. Po shije në këndë, Nuk jam shumë bazik, në dua një djalë bazik, mesatar shqiptar. Nuk kam shumë pretendime. Si e rita shqiptar? Ata nuk jam shumë bazik. Bazik, mesatar shqiptar. Shqiptar. Si është? Po, këtë baziku nuk e kupto. Si është një bazik, mesatar shqiptar? Është pa shpjegush, ti e një bazik kur e shqiptar. Do me thonë të ketë një loj peshe, jo peshe e truporu e shëndosh, jo. Po të ketë një loj autoritetit. Jo, jo, kjo do pa peshe, moj, e do bazik. Dhe do mediokër. Jo, jo, jo. Jo, në sensin që... Mediokër, mesatari bje, pra bazik që s'ka si gjëtë... Jo, unë nuk e kuptova, shë unë e kuptova që sa t'ja kapi syri me një... Po bazik, mesatar, shqiptar, që bje? Sa e shikon, apo jo? Të ndjesh një loj kimie sa e shikon? Absolutisht kjo është, po kur thua një djalë bazik, është një djalë që... Ti mund ta krahasosh me shumë djemë të tjerë, që mund të vishë pra, shumë të tjerë. Po, pikë ti ke parë të tjerë. Ti di na gjë që dallon ti sa ka kofoni, më fal, s'po ka kofoni. Thuaj ti zakonshëm e ke parë zakonshëm veçantë. Po e kupton bazikun. E dua të zakonshëm në kuptimin e tradicional, në kuptimin e të vepruarit. Po, e dua të jetë tradicional. Më thënë, nuk më pëlqen një djalë që mbase ka shumë, është shumë ekspresiv në lëvizje, në të shprehur, nuk më pëlqen një djalë të tillë. Dua një djalë që më shumë të dëgjoj se sa të flasë. S'ka Instagram. Një djalë që s'ka Instagram. Një djalë që... Po të ketë një gjithë veçanë, një varse, një vëth, një gjë, ato si për një. Jo, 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 që nuk e bazike, ku të nuk ka gjëra të tepër, ta jo. Po, dua që të nësjetë shumë, që ka barkë. Dua që të nësjetë shumë i dhënë pas kundimit e imajit të vesë, që dua tjeti pastër, me barkë. Nuk më shqetëson barkë, nuk është kriterë, për mua bërëtishmë është të bëjtë të përqeshur, që se më bëjtë përqeshur, për mua shumë gjëra janë të kalueshme. Oke, po tani ky baziku, a ka guxim ky baziku të vijë tek ty? E po kjo pra është interesantja, sa i selektohet vetë rrugës, në momentin që a i e ka guximin të vijë tek unë, kuptohet që a i është i durë. Po nga që ti edhe që ke veçanta, që ta themi, nuk i aq bazike. Po pra ndaj e dua shumë. E pra e dojnë që më të kryojët e ekuilibur, po a i mbase... Mirë thot Fatma, po pra këtë baziku rohet këtë. Këtë baziku, se mi djallë që s'ka karakter të fort, a i mund këtë karakter të fort dhe ka besim që të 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 Ah, ju nuk o kuptoni e shumë të rikuar, jam akua në fazën që o përgjë ta kuptoj dhe vetë, okej? Bolë më përgjë dhe qa përgjë dhe qa përgjë. Se ke gjithë akoma dhe me thëmë. Kjo të regon fix që ti e në fazën e kërkimit, motor, se kure ke, dizës ti ta shpjegosh. Jo, unë kam në fazën e kërkimit, se thuet që kur je në kërkim nuk të vjenë. Unë pres të mirat të vinë vetë. Pret të mirat të vjetë, s'të kanë ardhur të mirat pra. Unë dërko, ndonja me fokusuar të vjetja ime, të gjëra të mija, më duke gjëra që për momentin nuk janë prioriteti i, mund të thonë shumë shpesh, po vërtet nuk është prioriteti i. Shiko, unë me ndoj, unë me ndoj. E hu, edhe mund të... Mund të kënë dhe gabim, po me ndoj, deri sa e përshkrove, ashtu si që përshkrove, me siguri, këtë dikë parasur. Ja, ka vënsyrin. Se ishte shumë me gjallë, kështu që me siguri e ke. Po, është e gjallë, sepse mua përqenë... E ke parasysh. Po, sigurisht e kam parasysh, se unë e di se qëfar kërkoj. Në basë, nuk i dihet, nesër pas nesër, mund të ndesh një person tjetër, që nuk ka shumë... Pra, nuk është se je lidur me këtë bazikun. Jo. Me një matë të bazikun. Nuk e di. Jo. Emër mbi emër. Kërkojt një bazikun. Madje, madje, Rita, tani që the këtë gjë, për di qëfar nuk e dua bazikun. Nuk e dua do bazikun. Të dakoj me Arminën pas të emisioni. Në plasim gjatë për telenovelat meksikane, Alejandron edhe shumë gjatë të tjera.